Sokol Stojani voton për Adnan Xholi. Moisi Duda, Klodian Braho. Olger Eminaj, Klodian Braho. Erin Mërkuri, Adnan Xholi. Mirela Bogdani, Klodian Braho. Vac Staka, Adnan Xholi. Ledina Riza, Klodian Braho. Erin Gërmenji, Klodian Braho. Zeqir Hoda, Klodian Braho. Arta Mandro, Klodian Braho. Erion Fejzulla, Elvin Gokaj. Atëherë, rezultati është i tillë. E bëtë, okay. Klodian Braho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adnan Xholi, 1, 2, 3 vota dhe Elvin Gokaj, 1.